Parçanın dedişimi Mirserlo tani video eri pregemi Mirser dedişimi tani loy kunakina komen e jo shqipe, jo komen e Ronaldos, as komen e Messi't, as komen e kërkujt, po e kena komen e Taulundit, që është koma ma e fuqishme në bud. A nuk po më besoni, këshurën e qëton. What up, my boy? What up, man? Ha? Ha? Qa ko këtu? Bam? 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 Qa ko këtu, ha? Kush qap? Që, ote, kanë këtën ti me rejmër, vlo, a i nërmalti, qa ko? It's police, që të gjeni qita? Oh my god. Qa po bënim, ha? Muzik për nga nja, mos nga një muzik, okej? Edhe këtë tjerën, qa ty, ti, kërpët, kanë këtën ti me godit, a i nërmalti, kanë? E, që, boj, mos më godit, mos im shumë i keqën e, për mjë, që, e këmë frish. Mu kanë ljohë koma që i bërë, what up, man? Se që shtu kuj shijat po bojnë atje për më thejnë mund dikush është tu po shumë zome këta fajrat jona të momit. A ju kukit, a? A ju, a? A? A për nish, edhe njerë me bo me ashtë zonë. Që të, a o dikush titër këtu? Ha? Që, a këtu kukit, a? Që, o një këshyre partë të po qenë me këta krokodila, bëmem! Bëmem! Ej, bëm, hap, që. Ej, mërë ju, a nalë në jerë, o vlo. Ju a keni pëtëni këtë venin me nërë, për një me policia o vlonive me nërë, me dhonë kamerat, që akon kamerat. Ha? Po, oh, po mu i kemi pi këtu bre, oh, pi edhe një bre, oh. Woo! Oh, jam pi avi, akum kajt nënën. Brrrr, jam pi avi. Woo! A e dini ju se këtë pi avi mu në saj keqja. Oh! Woo! Let's go, baby! Woo! Ku janë ata? Big boy, bam! Haha, big boy! Ti, ha, ti, ha? Ku janë tjerit, ku janë, ha? Hape këto, me piqë këto. Uff, oh, qa mi ka pon grafikës, më rekshtu kuku, që shqem të po, heq mira. Qy, oj, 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 më ka vrë, qy, shksej ka peti. Më ka mytë. Ti, jo, me ty s'kom pun. As me ty s'kom pun, me qëton qëtu kom pun. Ndo këtë qëtu? Jë këtë në banje s'pat kërgjohë? Asë të s'pat kërgjohë? Qëtu? A, qëtu kaj qeni. A, po, apo të dhemë, po. Të mërë, qka të rrë? Policia, hapete! Ku e në tjerit, a? Për shqipe se shumë po ma dhëme pi. Jej. Për t'api qëto? O, jej. A, jej. O, më ka këtë dit. Jej. Wow, s'kom pluma, bro. Ta pras që tu shqipe ku t'vjen, ku t'a zgot kryt veshem që i shkelem. Hajde. Woo, haha, bam, boy. Ta shtu, edhe ti, ha, ju po me nëni se këtu, vesh policia juve, nuk mundet një ardha, atër e kini shumë gabim. Dili, zgat e kryt, edhe ti, o, s'kom pluma. Ta shtu. Kapo të dënë, që, ej. Nani këta mo, se pasha zutin, o, që akom ju bo nuk i kini i din, me këta farë shumë zojni të bo, a din ku po ju nin. Hajde, koti tjetër. Qyli këta, që e në të buble që me, aaa, që të me të me të bide, aaa. Ta pishit, o, e thejva, ju mërse thejva. Ajde, këzuar shqipe për shumë ote. Ha, të njërë, policia këtu, policia fejt. Po mene, policia civil, edhe ti, ha? Ha? Qysh ku? A të femnat, ha? Qysh mërë keni në vecete? Qysh mërë në vecete femnat, mërë ju ma rrëp mërë zote. Qy. Uuu, prushlia! Qysh mërë ju ma rrëp zote, mërë. Qysh mërë e... Në është ta femna i li, ha? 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 Qy shtil ka qy? Ta shto? Nësë mëj me piqë to? Me piqë si mdukët, po ta bojnë ke shipe venin. Si me jetu, pishto qjej. Wuuu! Ta shtu edhe ty. Ko janë tjerit? Ta shtu, ti, apo të dhem, ha? Këtu qa ko? Këtu! Pije, se zbon papi. O, që pare, a jenë pare qëta mëre? A mu i mi mollë bollët? Paret jenë falc, ta jenë pare me fajde. Ta shtu? Që, o! O, uuuu! O, s'po tjenë, që shkërcejka! Që shkërcejka! Që repete! O! O, që shkërcejka! Aaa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 a
ابو قلسه چی کیا؟ اکرسات او کویا چاتا کروکودیل اتا کروکودیل چو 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 آ کروکودیل کروکودیل پتا پینیا کروکودیل الا پاستای فولوم میر نا دچوش او پا دانه مو مم کا پا بانین یا نو گیدی نی گوشم بونا ایو چه تو پا بای کت پارتی چه کرکوش نو پیو دینی و رش مکلیم مکلیم رو مون کن خون ای ادین چه یم تو بونت چه گشت دیا تانی ای کن پیو کوش کن خون دیسا کلوکو دیل وی اون کلوکو دیل اوکی سکم کلو ما او بروس لیا اوکی توش بشید که نورد منی دون تیتر تاش Ua, që arma këta tënë tag? Ua, të lekë du të flistin ka... Që shto, s'kine me mujt me kry nevoja këto mo? O, kine me jet pa thonë bre? Që anë të siel që të nalë dishka? Që shmëra anë shte pëshorë sholi... O, më mërë... Ej, ej, asë s'ka më në që që që... O, krokodil, o, krokodil! Anë krokodil më ratin në zahur! Okej, që anë shtë farë të këtë është... Që ashtë do? Anë pjo dhem? Uuuu, parti që ako këtu bo... Që janë qëtë? Kabla dhe rrinë nësë... Kërsit, kërsit! Uhuuu! A për dira... A, s'keni më nalë ju më do këtë, ha? Më do këtë ju s'kishit më nalë, une me sa për di... Ju kishit me bo parti këtu... Qatë shumë, sa që asunë s'për di që s'kishit më nalë ju deri nesër... Haha, dhinë ti po... E valla, dhinë po... Shko? Toilet? Al të toileta jo? Ta shto? Po menej që duhet një shproq Një kom dzoto e kry nevojen Më falla mo nevojet kryen me ku, jo? Ku e pa ku Dhe hape! O, s'kam pluma? Pasha soti, s'kam pluma! Aha! Aha, aha! Apo të dhem? E di që të dhem vlo Kërsit! Edhe këta kërsosina? Kena mu po shumë atë fort! A? Uuuu! Mos më thuj që me uzi, boj! Woohoo! Let's go, motherfucka! Ha? A ko ka keq? Me orë dikush me oprish partin ku, ha? Oh, chill, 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 që të në vlozën? Pije, pije një, se ja ka vlejt vlashko Që shpe gjun, po më se gjuj? Ha, ha, ha! Ta është to, ja uzi i qartë Ha? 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 Kusha ma i forti këtu? Kusha ma i forti? Kalzër kusha ma i forti këtu, ha? Kusha ma i forti këtu? Kusha ma i forti këtu, ha? Wo Pasha zotin flishtot Flishtot të gjojt shumë është bak ta marrë qatë uzin tjetër Jojo Qatë qëto, qatë kjo është full Kaboom Dhe let's go to the next level Ej Direkt Oh, nuk jam për a imun e i furt Nashta po Me bo me duzon si qështu me shkelma Nuk e di kush është i vandomja po qëtëria Ha? Kaboom! Ha? Qështu bala këm qëtë me sjellune, vesh me shkill ma une Une jem një tip shumë real Edhe nuk jem një tip që marë arma une Une vesh me shkill ma, po mazim ka qëllu arma ndura Dini pëse mëz me marë, apo një që apo tëm Ha? Ha? E vala, po ju dhem dinë zaura Vala pa jini të prisht Vala pa jini njerës të prisht bre Qy jo mu qashtu me mro, qy ti Valla bejni dhe njerës të prisht Hello, po qa, edhe ty po qa Ako mu? Ako mu, ha? Okej Tu? Poska shumë, e mërë poska shumë Që s'po muj me markë si i kërru në për... Ej, shumë poska Që që po duhet Mi i prit që shtu shqipe se shumë po ko, valla Okej Dishka me pi Edhe për s'fu njerë pja për një këtyne Okej
U kry shqipe edhe ky kat, që shenë taj po, u kry edhe ky kat. Qështë shqipe keni po të më thonë shumë kapos kësit fur. Një loj shumë e mirë në që se ka për që shqipe që ke loja ju ka artë pak e, shumë e thonë e mirë. Mu i me thonë shqipe se që të lojë se kun po kur, po kur e posh. Një loj shumë i të rëson thash kur njëtë se posna po e pse se kum lujt adin. Qështë ju ka për që shqipe ke loja, mirët me me like, komentane që është me modha. Mos arreni me po subscribe, David dhe në radhe si rujt zotë. Jo dhash pasoj falun të shqita gjithmonet e një mirë pafshim. Të shqimi shumë shpejt në video të radhe që vinë. Mirë pafshim.